Pas disa ditës që temperaturat ishin dukshëm të mira, ndryshimi klimatik erdhi mbrëmë në Kosovë, kur edhe ran temperaturat rrjedhimisht edhe filluan reshjet. Meteorologu Besim Aliu tregoi se ulje temperaturave do të ketë deri -8 dhe -7 gradë në vise të larta, ndërsa në vise të ulta temperatura do të cilën -3 dhe -4 gradë Celsius. Që nga mbrëmja e vendin është ndikuar nga masa të arit me presion të ullët atmosferik, kështu që jemi në ndikimin e masave të arit dhe në thotë me origjinë polare, janë masa të ftofta, të cilat do të ndikojnë në ulin e temperaturave në dy vlerat ekstreme. Minimalet gjatë gjithë javës do të levizin ndikon -8, -7 në vise të larta, kurse në vise të ulta nga -3, ndikon -4 gradë Celsius, por që maksimalet gjatë ditë, gjatë javës do të levizin nga -1 deri në +2 apo ndikon +3 gradë Celsius. Do të ketë erë kryesisht nga veri perëndimi, shpejtësia së cilës mund të arrijë nga 1 deri në 11 metra për sekond. Nga dita e mërkurë do të kemi thjellime të pjesme të cilat do të ndikojnë në uljen e temperaturave minimale dhe metutje, kështu që orët e para të ditës mëngjesit do të jenë të me ngrica dhe mjegull, kurse në pjesën e dytë të sërish do të kemi ndikon vlerat pozitive 1 grad, 2 grad Celsius, dhe këto reshe që janë për momentin do të vazhdojnë edhe ditën e nesërme, reshe shiu dhe bore në disa vende të Kosovës, në vise malore kemi vetëm reshe të dendura të borës, kurse në vise të olëta reshe shiu dhe reshe bore. Në të të intensitetit të olëta deri mesatar. Dukshmërinë horizontale kemi për momentin 2-3 km, shtypja atmosferike është 1009 milibar, laksia relative orit është 98%, kurse për momentin kemi pak erë nga ona veri perëndimore, por që shpejtësia saj gjatë javës do të arrijë deri në 19 metra për sekond. Krahasuar me vitet paraprake, kur në Kosovë thuaj se nuk ka pasur fare reshje të borës, si vjet pritet të ketë më shumë, ka treguar meteorologu Besim Aliu. Por dallim për viteve tjera që ishin vitet e fundit ishin me thatësi, do të thotë nuk kemi pasur reshje bore, ky vit do të ketë më shumë reshje të borës. Reshjet e borës do të kemi edhe javën që po vjen, javën tjetër. Do të thotë përgjithsisht reshjet e shiut dhe të borës do të kemi më shumë se viteve tjera dhe temperaturat do të jenë edhe dy epizode do të kemi temperatura të ulta, do të thotë do të jetë gjysma fillimi i marsit nga 1 deri në 8 apo 9 mars, pastaj edhe gjysma e shkurtit, do të thotë nga 15 shkurtit do të kemi temperatura të ulta dhe kjo javë e cila vetëm po shihet se do të kemi këto temperatura të ulta, por që sa do të jenë ato, do të shohim në parashikimet e radhës.